Makina Audi që u gjetet djegur në antë të rrugës së vjetër lejsh milot në afërsi të zejmenit dhe që dyshohet se përdorur nga autorët në atentatin dhe i biznesmenit Aleksandr Deda, rezulton e vjedhur në lushnje ndërsa targat në lejsh. Mësohet se brënda makinës është gjetur një armë kalashnikov që dyshohet se u përdor nga autorët arma është quar në laborator për të analizuar nga ekspertet e kriminalistikës. Një tjetër prov që mund të ndimoj hetuesit në identifikimin autorve është një aparat celular Nokia i gjetur pran mjetit të djegur. Prokuroria dhe policia i ka fokusuar hetimet në konfliktet e mundshme që mund të ketë pasur më herët biznesmeni. Policia ka pyetur familjarët e 22 vjeqarit, por dëshmit e tyre nuk i kanë ndimuar hetuesit veti plagosuri ka deklaruar se nuk ka mundur të shquaj autorët si dhe nuk dyshon të askush. Mendohet se kanë qenë dy persona që e kanë ndjekur për tisa kilometra automjetin me të cilin u thonë të deda, a ju që lua në lëvizje nga një mjetë. Plumbat e kanë kapur në pjesën e shpatullës. I plagosur a i mundi të mbridej në qendër të qytetit të leshës. Rrugës ka telefonuar familjarët e ti dhe i ka vënë djeni për atentatin. A i është dërguar në spitalin rajonal nga të afërmit dhe më pas është transportuar në spitalin e traumës, ku ndodhe të jashtë rezikut për jetën. I njohur në dryshë si leksi i druve, biznesmeni ka njësur të ndërtoj një lokal në shëtitorin e drinit.